Eva, mundi u bëjmë një pyetje, do duhet më shumë se sa një javë për pasur rezultatet? Prokurorin e përgjithshëm për mbështetjen me këtë vizitë në prokurorin e rrethit Durrës, ju garantojmë që do të kemi hetime të shpejta, objektive, transparente për të bënë para përgjithsisë penale të gjithë personat që janë përgjegjës e lidhur me tragjedinë ndodhur për shkak të tërmetit të datës 26 nëntor. Falenderoj prokuror. Çështja është në hetim, dhe qëndrime do të jenë në ditët në vazhdim dhe do të kemi edhe qëndrime zyrtare. Ju faleminderit. Çështja është në hetim dhe nuk mund t'ju bëjmë dije të dhëna më. Po staf keni? Po kemi staf të mjaftueshëm, gjithashtu i është kërkuar prokurorit të përgjithshëm mbështetja edhe nëpërmjet tij dhe KLP-s për të na ndihmuar lidhur me ekspertët në fushën e ndërtimit për t'i patur të pranishëm në kryerjen e veprimeve hetimore të kyçjes së vendit të ngjarjes për sa i përket godinave që po shomben në vazhdim. Ju faleminderit. Kush i ka këto dyja i ka këtu. 1 2 3 prova.